Președinte! Opa! Bravo, domnete! Genca pro fămi! Nu căci pe fămi, eu ne-n*** că eu sunt ambasoa, dar vei. Puți-a crut. Hishma, sfar, puți mi. Lera tu. Ai. Nu cai gore, s'kia bine. E că n-am șel n'gă pe. Președinte! Președinte, președinte. Bine, atire. Kushau. Online është loja, vrak. Flasin njerë që lujnë ato që jetë lujtë online. Vërti? Alo! Alo, po të gjojmi! Ti që pëshan! Unë jam Froknoci, i biri në në zdrane, jetojnë tas ligje, po pa të guzim më dilë për balë dhe më shaj. Ajde, ajde, burë, ajde. Odhish më zdojnë shakon. Ajde, ajde. Ajde. U e shami kje, vërë.